Të ndruar mirë që jemi rikthyer në studio për të vazhduar me rjedhën e mirëmëngjesit Kosovë. Do të flasim me pastor Driton Krasnishin, kryetar në kishën protestante ungjillore të Kosovës. Mirëmëngjesi, mirë se erdhe. Para se të flasim për festën e Krishtlindjes, kisha protestante në Kosovë ka një histori jo më shumë se 120 vjet. Na tregoni pak një histori të shkurtër, kush janë protestantët? Mirë thatë, kisha protestante në Kosovë ka një traditë goxha të gjatë. Në fakt, besohet që fillet e besimit reformator shkojnë edhe më larg, po mirë po aktivitete të mëdha të kishës protestante ose të besimtarëve protestant kishin filluar në kohën e rilindjes dhe kishin filluar pikërisht me Gjerasim Qiriazin. Natyrisht, aktiviteti i tij është i njohur me hapin e shkollave shqipe, me hapin e shkollave për Vasha, pastaj në Korçë. Dhe kulmi i gjithë aktivitetit të kishës protestante ishte me organizimin e kongresit të manastirit, në kongresin e ndryshkrimit. Kështu që kjo merret si gati si datë, kështu me fillimin e lëvizjes protestante në mesin e shqiptarëve, të Kosovës, natyrisht edhe të Shqipërisë dhe të Maqedonisë. Por unë do thoja që lëvizja protestante si lëvizje daton edhe më herët dhe kishin me shkrimet e para kishtare në gjuhën shqipe, në fakt besohet që fillon edhe koha e reformacionit, që ishte në të vërtet një reflektim i reformacionit evropian. Kështu që kisha protestante me drejt, ju mund të thuni, ka një traditë rreth 120 vjeçare në Kosovë ose në mesin e shqiptarëve, por është edhe më e gjatë në të vërtetë. Në Kosovë, natyrisht, tash ajo funksionon me vite të tëra, është vazhdimësi e gjithë kësaj pune që ju përmendet, dhe ne jemi të organizuar natyrisht në kisha lokale, gjithandej në shtrirë, gjithandej Kosovës, dhe natyrisht jemi të organizuar edhe në nivelin qendror, që është kisha protestante ungjillore e Kosovës, që është bashkim, që është një përfaqësim i gjitha kishave lokale. Mirë, do kalim tani tek festa e Krishtlindjes. Gëzuar Krishtlindja për ju dhe për gjithë besimtarët protestant. Na tregoni se çfarë do të thonë një ka kjo festë për ju? Krishtlindja në fakt bashkë me festën e Pashkës janë dy festat më të mëdha të krishterimit. Dhe si të tilla përbëjnë paraqet lindjen e Krishtit. Është koha kur Jezus Krishti kishte lindur në Betlehem. Ai kishte lindur si fëmijë dhe ishte koha kur Perëndia do të mishërohej, do të bëhej sikur njëri nga ne, do të marrte trajtën trupore. Jezus Krishti është inkarnimi, është mishërimi i vetë Perëndisë. Me ardhjen e Jezus Krishtit në tokë, në të vërtetë tër civilizimi do të merr një kahje tjetër. E tër bota do të fillojë të numrojë gjërat ndryshe. Historia do të fillojë të shkruhet ndryshe dhe lindja e Jezus Krishtit paraqet në të vërtetë fenomenin më të madh që kishte përshkuar ndonjëherë horizontin botëror. Dhe përkundër faktit që sot ka gjithë ato ngritje, gjithë ato arritje teknologjike, gjithë ato arritje në shkencë, prapë veprimi i Perëndis për ta shpëtuar njerëzimin është veprimi më i madh që ishte ndërmarrë ndonjëherë në historinë e njerëzimit botëror. Është koha kur Perëndia kishte intervenuar, kishte ndërhyr, ai kishte intervenuar në mënyrë të njëanshme. Njeriu kishte kthyr shpinën Zotit, por Perëndia prapë vepron. Është Perëndia prapë sjell shpresën për popullin, dhe Jezus Krishti është shpresa, ai do të mbartë tërë mëkatin e botës, ai do bëjë qengji i Perëndisë për faljen e mëkateve. Kështu që në Jezus Krishtin, pastaj e dëshojmë më vonë, në Jezus Krishtin Perëndia do të mbartë tërë mëkatin e njerëzimit, dhe në vend që gjithë njerëzit të ndëshkoheshin për veprimet e tyre, për mëkatet e tyre, për paullnitë e tyre, Perëndia do ta mbartë tërë ndëshkimin e Jezus Krishtin. Prandaj është edhe festë kaq e madhe në të vërtetë në krishterim. Prandaj edhe është një festë kur gjithë njerëzit i gëzohen. Prandaj njerëzit në forma të ndryshme, në mënyra të ndryshme i gëzohen kësaj feste sepse paraqet një kohë shpresë, paraqet një kohën kur ne e dimë se Zoti Perëndia nuk e kishte harruar njerëzimin. Përkundrazi, ai e donte botën shumë dhe donte njeriu shumë. Kisha protestante feston Krishtlindjen në të njëjtën ditë, pra me 24 dhjetor bashkë me kishën katolike. Ndërsa shumë protestantë predikojnë se 24 dhjetori nuk është ditëlindja e saktë e Krishtit. Tani gjithsesi është marrë si një datë, 24 dhjetori është marrë si një datë kështu për festimin e Krishtlindjes, edhe pse në të vërtetë me ditën e saktë të lindjes
edhe sot e kësaj dite studius të mëdhej, qoftë teolog krishter, qoftë teolog të pavarur, akoma merren me studimin e datës së sakt kur kishte ndodhur në të vërtetë lindja e Jezus Krishtit. Ne e dim nga ngjarjet historike, e dim edhe se ishte koha kur barinjt kishin dalë me delet e tyre në fush, dhe kjo mbase mund para qëtë kohën dikur mes marsit dhe nëndorit, por me gjitha të, kjo është, në fakt është pak më pak e rëndësishme se kur kishtë ndodhe, pra është ty se Biblia në nuk në jep një datë të sakt, mendoj se si kur tishtë ka që rëndësishme, e Biblia do të athoshtë në mënyrë decidive është data 24 djetori, por mendoj që shumë më tepër se sa rëndësia e datës, kur kishtë ndodhur lindja Jezus Krishtit, është akti i lindjes e Jezus Krishtit, është lindja e ti që është shumë më e madhe. Dhe prandaj, shpesherë unë e thëmë edhe në kisha tona, shpesherë e thëmë edhe tek njerëzit, shumë më tepër se sa vetë krishtlindja dhe qëfar ajo përmban nga pjesa e jashtme e saj, me gjithë dekorimet, me gjitha gjërat, me ndriçimin, me dritat, është lindja e shpëtimtarit që është gjëja më e rëndësishme e tërë krishtlindjes. Të rëndësishme janë edhe aktivitetet që organizohen në këtë rast. Mund të flasim diçka rreth aktiviteteve të këtij viti? Si fillon, sa zgjat festimi i krishtlindjes? Krishtlindja në fakt data 24 është gati kulmi i një aktiviteti po thuaj kështu një mujor që bëhet në vigjiljet e krishtlindjes. Kishat protestante për gjatë gjithë Kosovës, në fakt edhe në botë, por në rastin tonë, gjatë tërë muajit merren me aktivitete të ndryshme për shënimin e festës së Krishtlindjes. Ne predikuesit tanë dhe besimtarët tanë gjatë tërë kësaj kohe mundohemi të jemi pranë njerëzve. Ne mundohemi të me gjitha mundësitë tona ne mundohemi të vim në ndihmë njerëzve nevojtar, njerëzve në nevoja materiale në vendin tonë. Përveç kësaj, ne besojmë fuqishëm se njerëzit kanë nevojë gjithashtu edhe për ushqimin shpirtëror. Prandaj gjatë tërë kësaj kohe ne mundohemi që të predikojmë shpresën, mendohemi që të predikojmë këtij populli se ka shpresë për të ardhmen dhe se Perëndia nuk na ka harruar, dhe se vetë pastaj lindja e Jezus Krishtit, do të thonë shënimi i 24 dhjetorit i krishtlindjes, është kulmi i gjithë këtij aktiviteti. Natyrisht në rastin e krishtlindjes, në gjitha kishat e Kosovës përgjatë, do të thonë në gjithë vendin organizohen shërbesa për krishtlindje dhe edhe mbram, po natyrisht edhe sot ka një pjesëmarrje, ka një numër shumë të madh të njerëzve që vinë në shërbesat tona fetare. Dhe ne në këto shërbesat tona i mbajmë në gjithë vendin. Natyrisht jo të gjitha kishat tona në gjithë Kosovën i kanë objektet e tyre, por ne mund më e rëndësishme është mesazhi që ne predikojmë se sa vendi ku ne takohemi. Po, e përmendet pra interesimi për të ndjekur shërbesat, predikimet nga viti në vit shtohet, pra nuk janë vetëm këta besimtarët protestantë që janë të interesuar, por edhe të besimeve të tjera. Çfarë do thotë kjo për ju? Kisha protestante në të vërtetë është një kishë në rritje. Ne natyrisht ne besojmë fuqishëm se njeriu duhet ta ketë momentin në jetë për që të ndrejë raportet e tij me Perëndinë. Dhe në bashkësinë protestante ne nuk kemi një bashkësi e cila e besojmë që krishterimi duhet i përkas një grupi të caktuar fetar çfarë do qoftë ai. Ne besojmë që shpëtimi është shumë e rëndësishëm dhe për këtë arsye dyert në kishën protestante janë të hapura për gjithë njerëzit. Ne nuk bëjmë dallime mbi baza fetare, ne nuk bëjmë dallime mbi baza racore dhe për këtë arsye besojmë që shpëtimi i Zotit është për gjithë njerëzit. Nuk është për një grup të caktuar dhe nuk ka një grup të privilegjuar të njerëzve ta kenë atë. Prandaj unë besoj që mbi këtë bazë është edhe pse besimi protestant është gjithnjë në rritje dhe përçafohet gjithnjë më tepër për njerëzve gjithandej nëpër Kosovë. Në mirë that, në shërbesat tona ka numër gjithnjë në rritje të njerëzve që interesohen për besimin. Dhe ne
jemi aty për t'ju ofruar gjithë njerëzve mundësinë se si ne e kemi gjetur shpëtimin dhe të njëjtin marrëdhënie tonë me Perëndinë t'u ofrojmë edhe njerëzve të tjerë. Dhe prandaj mbesoj që është kjo ajo që e bën kishën protestante kishë gjithnjë në rritje. Pra pavarësisht dhe bindje fetare, kisha protestante ka raportet mira me kishën katolike, bashkësinë islame. Ne jemi bashkësi fetare në Kosovë dhe jemi të legalizuar dhe veprojmë konform ligjit mbi lirinë e fesë që është në Kosovë. Natyrisht ligji mbi lirinë e fesë i një pes bashkësi fetare, pes institucione fetare dhe në mesin e tyre është edhe kisha protestante ungjillore e Kosovës. Ne besojmë fuqishëm në mundësinë që gjithë njerëzit të japet mundësia për të besuar dhe mbi këtë bazë ne duam që të ndërtojmë raporte shumë të mira me të gjitha bashkësitë fetare. Ne besojmë shumë në ndërtimin e vlerave perëndimore të demokracisë, kur të gjithë njerëzve japet mundësia për të besuar dhe natyrisht mbi këtë bazë ne ndërtojmë edhe raporte të mira me gjitha bashkësitë tjera fetare. Siç e thash edhe një herë, ne nuk jemi një bashkësi fetare përjashtuese, përkundrazi, ne duam që të bashkëpunojmë me gjithë njerëzit. Dhe natyrisht ne i respektojmë bashkësitë tjera fetare dhe presim reciprocitet në këtë aspekt. Ne duam të ndërtojmë raportet e mira edhe me institucionet e Kosovës dhe natyrisht ne jemi gjithë një të hapur. Bashkëpunimi jonë për gjatë Krishtlindjes është i vazhdueshëm. Vetëm me përmend me gjitha institucionet e Kosovës gjatë gjithë Krishtlindjes ne sigurojmë numër të pakufit të dhuratave dhe shpërndahen në gjitha institucionet. Dhe natyrisht ne duam që edhe institucionet e Kosovës në njëjtën mënyrë të punojnë bashkë me neve dhe ne kemi dyert të hapura gjithmonë për bashkëpunim. Kjo qoftë me këshilltarët e presidencës dhe me këshilltarët e kryeministrisë dhe duam që gjithë njerëzit të dinë dhe të jeni dijeni për aktivitetin tonë, për punën tonë dhe sepse do të ishte faktikisht shumë absurd të thuhet gjëra sikur nuk i kemi ditur për protestantët ose gjëra të ngjashme, ndërkohë që po flasin për ato që ju përmendet për një aktivitet më së 120 vjeçar në trojet tona. Kështu që bashkëpunimi jon me bashkësitë tjera fetare është shumë bashkëpunim i mirë. Ne jemi faktikisht ne punojmë në drejtimin për ta thelluar ato edhe më tutje dhe gjithsesi, duke respektuar atë vijën institucionale të bashkëpunimit. Okej, para se të kalojmë tek mesazhi për shikuesit e programit të mëngjesit sa i përket fesës së Krishtlindjes. Na tregoni pak për aktivitetet që pritet të realizohen gjatë vitit 2012 në kuadër të kishës protestantë ungjillore të Kosovës. Natyrisht ne në mesin e gjërave që ne posinojmë, është nështë për interesimin tuaj edhe të shikuesin për me ditë që kisha protestante ungjillore është e Kosovës, natyrisht është anëtare e Aleancës Ungjillore Evropiane dhe anëtare barabart e Aleancës Ungjillore Botërore. Dhe si e tillë, ne natyrisht punojmë në këtë drejtim që bashkëpunimi i Kosovës me aleanca të ngjashme, me kisha të ngjashme për gjatë gjithë botës të bëhet gjithnjë më i madh. Në Kosovë ne synojmë që gjatë vitit që po vjen ta thellojmë bashkëpunimin tonë edhe më shumë me institucionet e Kosovës. Ne synojmë që gjatë vitit të ri natyrisht dhe gjatë vitit 2012 të vazhdojmë edhe më tutje me kishat që ne i kemi për gjatë Kosovës. Ne kemi aktualisht kemi kisha protestante ungjillore Kosovës i ka 42 antarë në gjithë Kosovën, që do të 22 kisha ose kisha në mbjellje ose organizata krishtere që aktivitetin e tyre shtrin në gjithë Kosovën dhe ne synojmë që ky bashkëpunim i joni qoftë në nivel lokal me institucionet e Kosovës, qoftë në nivel ndërkombëtar të thellohet edhe më tepër gjatë vitit që po vjen. Kjo është një përmbledhje shkurtër natyrisht e atyre aktiviteteve që ne synojmë në vijat e trasha, por natyrisht edhe bashkëpunimi me MRTK-n që thellohet edhe më tutje duhem gjithsesi për me vë këto. Patjetër. Jemi në fund të bisedës, si do të ishte mesazhi juaj në fakt festës së Krishtlindjes, vigjiljet festimit? Është lutja ime për bekimet e Zotit mbi popullin tonë, është lutja e gjithë neve faktisht në kishën protestante, gjithë predikusit tonë, dje gjatë shërbesave po dhe sot, janë lutur për bekimet e Zotit,
për favorin e Perëndisë mbi popullin ton, lutën për mirëqenjen e popullit ton, lutën që Zoti Perëndia të shikoj me mirësinë e Tij, me mëshirën e Tij dhe me hirin e Tij mbi popullin ton. Ne lutëm që Zoti Perëndia të ndërhyjë në çështjen e popullit ton, qoftë nga ana materiale për përmirësimin e gjendjes në cilën jemi, qoftë nga ana politike dhe në gjitha aspektet tjera për mirëqenjen e popullit ton. Ne lutemi dhe angazhohemi që Kosova të arrijë në një fazë të re, të arrijë në një stadium të ri, që të ngritet edhe me tutje, që të tekalojë vështirësitë që i ka aktualisht, dhe që e populli jonë, sikur që edhe popujt tjerë të botës, të jenë popull të përparuar, popull të prosperuar, dhe lutem që Zoti Perëndia të udhëheqë popullin ton, dhe lutem gjithashtu që populli që Perëndia të udhëheqë edhe drejtuesit ton fetar dhe drejtuesit ton politik të vendit ton. Kjo që është lutja ime për bekimet e Perëndisë, për ndërhyrjen e Zotit dhe për favorin e Perëndisë për neve dhe për krejt Kosovën. Faleminderit që ishit mësafir në studion e programit mëngjesit, gëzuar një Krishtlindja. Faleminderit, gëzuar edhe juve, gëzuar edhe gjithë besimtarve, natyrisht gëzuar edhe gjithë popullit të Kosovës, dhe këtë po them mbi bazën atë që thash më herë, se nuk është një fest kjo ekskluzivisht e krishterëve, por është kua e ndërhyrjes së Perëndisë, prandaj është festë e gjithë botës. Faleminderit, Venia. Faleminderit. Të ndëruar shikues, këtu përfundojmë bisedën me pastor Driton Krasniqin, kryetari i Kishës Protestante Ungjillore të Kosovës. Vazhdojmë tutje me Mirëmëngjesi Kosovë, dëgjojmë një këngë nga Adelina Emini dhe rikthehemi me materialet e tjera. Pra, marketing, pastor.